Në zgjedhjet lokale të 21 qershorit do të garojnë krahas kandidatëve politik edhe 23 kandidatë të pavarur, të cilët tashmë janë regjistruar në KZAZ-t dhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Burime nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëjnë me dije se në KZAZ-t në rrethe janë regjistruar 18 komitete nismëtare me firmat përkatëse që mbështesin kandidatët e pavarur, ndërsa në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë regjistruar komitetet përkatëse për 5 kandidatë. Ligji elektoral parashikon që kandidatët që vijnë nga bashkitë, të cilat kanë vetëm një KZAZ, regjistrohen në zonën përkatëse, ndërsa kandidatët që vijnë nga bashkitë që kanë më shumë se një KZAZ, regjistrohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, si vetmi institucion që mund të bëjë regjistrimin dhe verifikimin e firmave. Kështu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nga Bashkia Tiranë është regjistruar vetëm një komitet nismëtar që mbështet kandidatin e pavarur Gjergji Bojaxhi. Për Bashkinë e Vlorës ka paraqitur kërkesë Vasil Bedinaj si kandidat i mbështetur nga zgjedhësit, e po ashtu një komitet nismëtar është regjistruar në mbështetje të një kandidati për Bashkinë e Shkodrës, ndërsa për Bashkinë e Fierit janë regjistruar dy komitete nismëtare. Në KZAZ-t e bashkive në vend janë regjistruar nga një komitet nismëtar që mbështesin kandidat të pavarur në bashkit Fusharës, Kavaj, Rogozhin, Belç, Kuçov, Berat, Pogradec, Kulcyr, Tepelen, Dropull dhe Konispol. Po ashtu, janë regjistruar nga dy komitete nismëtare për bashkit Mirdit dhe Dibër, ndërsa tre komitete janë regjistruar në bashkin me Maliaj. Afati përfundimtar i regjistrimit të kandidatëve është ora 18 e datës 4 maj.